Një erdhi koha që shpletojmë kryetitujt nga portali klankosova.tv. Një ndër kryetitujt e sotëm është 24 vjetori i rënjes 5 herojnve apo dëshmorëve të kombit. Haradinaj i nderon dëshmorët, të rënët për liri janë burim frymëzimi për brezat e rinë. A sa kemi kohë dhe ua kemi bërgj herojnve të kombit, të paktën të alezojmë emrat. Shpend Malaj, Zeqir Nimonaj, Burim Mustafaj, Jeton Dedushaj e Enver Dobraj, pra ran 24 vite më par për cjellur lirin e Kosovës. Një lajmë tjetër, Davenport takohet me Lajçakun, ose Beja do të ndimoj KÇZ-n për zgjedhjet në veri, deklaron pra Davenport. Komodita, kompania Krenari Kombëtare, po dominon në panajirin IMM Kolonje në Gjermani me vizita biznesore. Për ndryshe, Komodita është kompania me eksportin më të lartë nga Kosova, pra në shumë vendet të botës, dhe prandaj jo rastësisht e them që është një krenari kombëtare, ndonëse prej zhvillimit ekonomik, ne mund të krijojmë një sistem të mirëfill të shtetit, duke e ndihmuar arsimin, duke ndihmuar shëndetësinë, sigurinë, çdo gjë tjetër bëhet me zhvillim ekonomik. Po zhvillim ekonomik, këto vetëm mund të degradojnë. Po kalojmë tek një lajm tjetër. Osmani pret në takim Escobarin dhe Lajçakun, pra që nga dita e djeshme Escobar dhe Lajçak po qëndrojnë në Kosovë, ku ditën e djeshme kanë pasur një takim me kryeministrin Kurti, ndërsa sot po takohen me presidentin Osmani. Në anën tjetër, Prizreni ja godasin me plumb gjamin e veturës, Skënderaj bija të ushtruan dhunë psikike ndaj nënës me të meta fizike pas e ikën nga shtëpia, vidhën para ari e revolje në një shtëpi në Ljubizhë të Prizrenit, Lajçaku i përsërit kërkesat që ja bëri mbrëm Kurtit, edhe sot protestohet në veri, e kur jemi të kjo lajmë, duhet të kujtojmë se ditën e sotme në Komisionin për Siguri, pra në Komisionin Parlamentar për Siguri, raporton komandanti i policisë, që nga ora 10, besoj që mbledhjeve se ka filluar, dhe të shohim se me çfarë deklarata do del komandanti i policisë sa i përket sigurisë në veriun e Kosovës. Po kalojmë tek një lajmë tjetër, Malishev e rrahu dhe shfrytëzoi seksualisht një grua me premtimin për martesë, therët me thik një nxënës në Ferizaj, arrestohet i dyshuari, e shtypim të gjitha nga Kosova për të parë pak më shumë lajme. Të shkojmë pak më poshtë, të shohim. Zhduket një mitur nga Drenasi, zhur e zëm duke nxjerr gur në Gurisht. Gjakov dyshohet se një person vdes nga Rufeja, tre raste të dhunës familje në Prishtinë, më falni. Shkatrimi digës kryesore përmbytën disa vendbanime në jug të Ukrainës. Lufta në Ukrainë, Kievi thot se trupat e saj avancuan në frontin lindor, veç e kemi parasysh se Ukraina ka qenë duke u përgatitur për një kundërofanziv dhe shpresojmë që kjo të jetë e suksesshme. Ish zëvendës presidenti Mike Pence i bashkohet garës për shtëpinë e bardhë. Zelenski do të bëjë një takim urgent pas shpërthimit të digës. Drejt për drejt, pra Osmani pret në takim Escobarin dhe Lajçakun. Si zakonisht në portalin klankosova.tv, ju të dashur miq, mund të gjeni edhe parashikimin e motit me të cilin fillon dita dhe përmes të cilit mund të organizojmë shumë mirë ditën. Kurti në takim me Escobarin e Lajçakun shpreh angazhimin për shtensionimin e situatës në veri. Kurti pas takimit me emisarët, kandidatët e votuesit të marrin pjesë në zgjedhjet e reja pa frikë e kërcënime. Kalojmë prap në Ukrainë, Kharkiv sulmohet me raketa. Lajçak, legaliteti s'do të thotë përfaqësim dhe ky është problemi që po kemi për momentin. Deleu Kodra, Kurti mori vendime të pa koordinuara në veri, Deleu Kodra për ndryshe ishte mysafire natën e mbrëmshme në emisionin edicioni special.
Dhe me kas që përfundojmë shpëtimin e kryetitujve nga portali klankosova.tv, e ju miqtë të Klankosovës që të qëndroni të mirë informuar, klikoni klankosova.tv, sepse këtu gjeni lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. E ne miru të kofshim nesër në botën njëjtën kohë, ditën mbarë. Pikërisht në portalin klankosova.tv, në faqen tonë